jemi kthyer sërish në ambjendet e Bedouin Beach këtu në Valamar në gjirin Lalzit me Elidon Alitin, piktorin ton të talentuar dhe një mik i dashur i programit ton, me akuarelin e tij ku ka zgjedhur pikërisht të pikturoj peizazhin që ka përballë detin, qiellin, çadrat, rërën. U frymzua nga ky ambient dhe po e hedh në këtë pikturë akuareli që është duke realizuar. Megjithatë, gjatkohës që ti po përfundon këtë akuarel, unë do doja Elidon, me që jemi edhe në pjesën e tretë, njerëzit kur shikojnë dikë që pikturon, ngacmohen dhe duan më një herë. Është e çuditshme se si të ngacmon në procesi i pikturës edhe loja e ngjyrave. Ndaj gjithë fëmijët punojnë. Furça që e shkrin ngjyrën, që e hap, që e kombinon. Dhe njerëzit ngacmohen dhe jam e sigurt që kemi frymzuar shumë të tjerë sot për të marrë furçat edhe të lajot edhe për të realizuar një pikturë. Nga mund ta nis dikush që se ka fare idenë e se si pikturohet në mënyrë profesionale? Tere, para sot ka shumë mundësi. Po. Të gjithë tutorialet nga interneti duhet të formohen për javë për muaj me radhë. Që të fillojnë sigurisht të sqarojnë veten, duhet patyshim që edhe të kontaktojnë me mësuesit, me profesionistët e duhur, që të zgjidhin disa gjëra, por të rinjtë sot janë bërë vërtet shumë praktik dhe tutorialet ndihmojnë. Kështu që materialet duhet një njohuri ndaj materialeve. Pra ç'bën akureli, ç'bën tembra, ç'bën guashi, ç'bën akriliku, ç'bën vaj. Nuk duhet ta fillojnë me një herë tek akriliku të vaj, duhet gjithmonë ta fillojnë nga akureli. Sepse është ajo që them, në rast se zotron teknikën e akurelit, të jep mundësi të zbërthesh të gjitha teknikat e tjera. Por ajo që duhet ta fillosh në mënyrë më absolute është lapsi, pra vizatimi. Duhet me një herë të mësojnë të vizatojnë mirë, të marrin një objekt dhe ta zbërthejnë atë duke zbërthyer dritën dhe hija, sepse ky është sekreti i vizatimit, pra tridimensionaliteti. Dhe në rast se mendojnë se janë gati, pastaj mund të hidhen me ngjyrë. Dhe provat zakonisht në këto raste bëhen me vezën, me sadiun. Po, merret veza, sepse veza ka hijen në kushtet rumbullakët. Dhe është vërtet. Është ovale, ka formën, hijen gjithashtu. Absolutisht. Kam përshtypjen që është objekti që përdoret më shpesh, tek të rinj që nisin këtë rrugtim për të bërë grafika. Portretin, portretin është i fundit që mësojnë. Pra fillojnë me vezën, fillojnë me objekte të tilla që kanë, si më thënë, me rombin, me kubin, me dritë hijen, dhe në rast se arrin rumullaksin që t'jep veza, apo si më thënë ashpërsin e kubit dhe dritije dhe tyre, më pas je gati që t'jesh tek figura. Kjo është. Kështu që në takimin tjetër me Elidonin, do vazhdojmë edhe me pjesën e dytë të këshillave, kur ja kemi marrë dorën edhe akuarelit edhe do kalojmë te vaji, kam përshtypjen unë, herën tjetër me Elidonin. Elidon, ndoshta ne do vazhdojmë edhe pak që këtë pikturën ta kemi të plotë akuarelin, po edhe këtu ku kemi mbritur, unë besoj që është pothuajse e përfunduar dhe është e bukur. Mirë. Është një pikturë e bukur që mund të varet në mur apo jo. Po, sigurisht. Me shumë krenari madje. Dhe memoria dhe gjithë ajo që kemi kaluar do të kujtohet gjatë gjithkohës të gjë, kështu që bën edhe më të bukur. Do na vësh edhe një firma ty nga Elidoni që ta kemi kujtim edhe këtu sigurisht, për programin ton që të mbetet i fiksuar për gjithmonë edhe firma e Elidonit në tani, një punë të vetën. Tani këtu fillon vështirësia, në rast se nuk është gati letra ti të tharë, sigurisht dhe firma nuk del mirë. Atëherë unë po gjej momentin, e shikon si hapet ngjyra? Po. Sepse akureli këtë ka, në rast se prekim këtu, ajo bën dëm. Në rast do të prekur gjithmonë për të vënë gjërat më fikse, tek pjesa kushtar. E qartë. Neve na doli qartë aty, lexohet Elidon, nuk ngatrohet. Se kjo ka rëndësi se kur do kaloj vitet edhe do bëhen këto piktura, ato janë shumë të kërkuara dhe shumë të vlerësuara, po imagjino si do rritet vlera më tutje. Do të nisim video në një galeri që kisha ekspozuar në Kind, shikoni dhe çmimet atje. Me thënë drejtën janë shifra jashtë janë... Bravo, mirë. Kjo është merite jotja edhe merite e punës palodhur që ti bën vazhdimisht. Shumë punë, për jetë edhe mërtet. Pasionit, dedikimi, dashurisë edhe kohës që ti derë në to, se janë të gjitha bashkë. E janë copza nga jeta jote që ti praktikisht i dhuron edhe i marin të tjerët. Helidon, të falenderoj shumë që ishe sot këtu me ne. Unë falenderoj pa masë, për gjithë supportin për skin, shumë e bisedën. Edhe gjithë pozitivitetin që jepni. Të falenderoj shumë, kënaqësi që të pata në studio, në studion ton të hapur, sot ndryshe. Studio, nga jemi edhe njerë pra në ambjentet e Bedouin Beach, një plajsh vërtet shumë i bukur dhe shumë i veçan, dhe unë i falenderoj shumë në fakt të gjithë që na mundësuan me të gjithë shërbimin e tyre excellent për të pasur mundësin të realizonim këtë intervjist, si që kemi pasur dhe një intervjist më herët në fakt në programin ton, në këto ambjente kaq të bukura për të pasur këtë
qetësie dhe këtë lloj komoditeti dhe sidomos për të shfrytzuar këtë peizazh në privatësi të plot, pa u shqetësuar edhe nga pushuesit që janë rreth rrotull. Kështu që unë i falenderoj shumë për këtë gjë që na vënë në dispozicion dhe vërtet komplimenta për gjithë shërbimin edhe nivelin që kanë arritur në këto investime. Si këtu, kjo supermarket ka që bukur, po edhe në kudo në Shqipëri tashmë që po realizohen dhe janë ndërtuar, krijuar gjëra vërtet shumë të bukura. Unë ju falenderoj të gjithëve të dashur miq që na ndoqët edhe për sot. Së bashku do të takohemi në programin e ardhshëm. Kalofshi bukur. Faleminderit.